marrë parasysh që kemi të bëjmë me një bashkësi lokale më të madhe në komunën e Bajnovsit, po edhe në gjitha trojet shqiptare, po them me për të kuptimin e fjalës, sepse numëron mbi 12,000 banorë, edhe pse ne nuk kishim pjesë përbërës e regjistrimeve të kaluar për vitin 2002, po në vitin 2002 Tarnovsi ka pas 10,880 banorë, prej atyre mëse 32% kanë qenë në botën e jashtme, e sot si pas logaritjeve të ngriqes e numrit banorëve, populatës, Tarnovsi parashikohet të ketë mbi 12,000 banorë dhe parafërsisht ka rreth 2,000 ekonomi shtëpiake, gjësi shtëpi, thash prej atyre rezultojnë që t'jenë spaku 35, ndoshta edhe më tepër, që kanë migruar në botën jashtme, pjesë dërmuese në shtetin Helvetik, ndërsa një pjesë është në shtetin Gjerman dhe shtetet tjera përrat në përëndim. Tarnovsi ka rolin e organizimit të diasporës për manifestimit të ndryshme, thamë se diaspora është një shtilë shumë rëndësishme, mos të njëndër më të rëndësishme në funksionimin e bashkësisë lokale, po them për subjektet që janë jashtë fshatit, jetojnë, domthonë perëndim, financiarisht na kanë ndihmuar shumë kërkesa, çdo kërkesë që kemi dërguar është kthyer pozitivisht, domthonë është aprovuar, qoftë financiare, qoftë ajo logjistike, tash me kashipunës që kanë bërë Lëmëtaja dhe shëqata Gimja dhe shëqata tjera që janë formuar tash edhe Johona, që ekskluzivisht është mirët me organizimin e manifestimeve dhe solemniteteve kulturore dhe sportive. Këto tjerat kanë pas një rëndësi shumë jetike, sidomos gjeneratat e vjetra kanë përcjell lloj-lloj sfida dhe sakrifica, ju e dini vetë, prej konflikteve para konflikteve të QRB-s dhe ajo pjesa kulminante e konflikteve të QRB-s dhe shfrytëzoj rastin t'i falenderoj të gjithë mërgjimtarët, të gjithë ata që kontribuon për vendlindjen, sepse ato gjithë një janë në mërgjim, por me shpirt dhe zemër janë në vendlindje dhe domthonë nuk heqin dorë në kur nga ajo, qofshin përmes kontributeve, po kontributi është edhe vizita atyre në vendlindje. Ato mjete që kanë hyrë përmes mërgjimtarëve, domthonë janë shfrytzuar, kanë qenë sidomos ndihmesa solidare prej objektit bashkisë lokale, cili është ndërtuar objekte tjera, shumë projekte tjera me radhë rreth klubit, shumë herë kanë ndihmuar financiarisht dhe normal projekte tjera shumë jetike, është edhe projekti i kanalizimit, projekt kulminant me të cilën mërgjimtarët kanë marrë pjesë të gjithë, të themi, edhe atë me mjete, materiale, sa ju ka caktuar, asë një moment s'ka refuzuar, bile ka rastet të tjela që edhe kanë dhonë voluntarisht më tepër mjete për ekzekutimin e punëve rrëth projekti të kanalizimit që sot ne e shfrytëzojmë, është fakt që ka të meta në disa pika që kohë pas kohë po evitohen, gjerëmani çdo projekt do me mbaqe, është absurde dhe qeshe raket të thuhet se është kemi realizuar një projekt edhe s'kemi obligim nda e ti projekti. Ajo rol është shumë rol me nëndësi, dhe mund është pjesë në strukturën organizativet për shtetit lokal, një ndështilët kryesore, sidomos ku flasim për mërësin lokalet të Tarnovsit. Ta shkove të fundit kemi marrë donacion nga aktivitetet që ka zhvilluar me komunën e Villit Valtoni, aktori i dalluar dhe regjisori i shqiptar nga Tarnovsi, që e përshëndesim, në ka pruar kashi domthonë shkollës që ka dhuruar ato atë donacion, po thajmë ka qenë një aktivitet dhe një angazhim i ti, dhe falendojmë komunën e Villit që për këto mjete, që sot ne shfrytëzojmë kompjuterin, që kemi marrë donacion, që është me aparaturat për cilëse
s'kem e shtypës edhe mjetët tjera. A jemi të knaqën me pushtetet në pjesën që s'jam i knaqën, edhe pse kemi pas dy kryetarët nga Tërnoci, ne fatkeqësisht fshati Tërnoc kemi qenë në blokadë financiare 30 muaj. Domthonë në mandatin e kryetarit Nadi Harifit 13 muaj dhe në mandatin e Shaipit 17 muaj për shkak të obligimit të mjeteve të kanalizimit, sepse kontrata e nënshkruar atëherë ka qenë kontratë treshe, e nënshkruar mes tre institucioneve, bashkisë lokale, si donatore, komunës dhe ekzekutorit të projektit Sambo Belçe nga Preshjeva, që ajo kontratë nga ka obliguar neve, por asë një moment nuk e kisha arsyetuar pushtetin, sepse nuk kanë merituar qytetarët e Tërnovcit. Unë kam treguar angazhim maksimal për të evituar këto rrethana, por nuk kam mund të has në mirëkuptim dhe 13 muaj fatkeqësisht kemi qenë në mandatin tim në blokadë financiare, bile jo 30 muaj, banin për këndjes, po 37 muaj. Ka qenë fatkeqësia lloj vetë që edhe në pjesën vazhduese të kanalizimit të rrjetit primar që ka rezultuar pas reagimeve të qytetarëve nga Bujanovci, qytetarëve të qytetit Bujanovcit, për shkak se kanalizimi kishte mbaruar në pjesën veriore edhe i shkaktonte të lasha atyre, edhe në atë pjesë e kanë futë domthon e kanë futë në funksionim kontratën e vjetër fatkeqësisht, dhe me atë na kanë obliguar 1/3 e mjetëve që ka kap 927 milionar, e ne mandej pra të mjetë kemi qenë plus të blokadë dhe 7 milionar. Unë jam munduar, por asë një moment nuk i arsetoj qoftë mandatin e kryetarit Negi Parifit, qoftë mandatin e Shejp Kamberit, sepse të nësasit mjaft kanë dhonë kontribut dhe për 4 milion dinar që këshin ngelur borç ekzekutorit punve të jemi në blokat, nuk është arsishme, sepse 4 milion dinar për pushtetin nuk kanë qenë aq, qytetarët ju peshim një farë krizi financiare ka, ne jemi të veshëm, ne kemi para për një kafe në për lokalit e Bujanovcit, për qaj të halë dhe derte, ama kurse si nuk e kemi pas për atë që kemi pas mjetën në shtëpi dhe se kemi paguajt obligimin. Onë, vërtet, dhe të me qenë kritik dhe vetë kritik, po unë jam angazhuar në aspektin e udhëhecit të bashkisë lokale dhe gjithë stafit jemi angazhuar maksimal që këto rrethana të evitojmë këto situata, po fatkeqësisht s'kemi has në mërkuptim. Shfrytëzoj rastin që t'i përshëndes kolegt bashkëpunëtorët e bashkisë lokale që maksimalisht më ka përkrahur, dhe besoni se 9 vjet radhazi asnjëherë s'kemi qenë në një darë solene, një darë kur kishim ujtë pikëmbi muhabetet, por vetëm kur jemi takuar zyrtarisht dhe gjatë të organizimit të manifestimeve të komandant Leshit dhe ushtarëve tjerë dhe takimeve tjera, normalisht për festën 29-dit, por asnjë moment nuk kemi qenë në përmitarka, prandaj i kërkoj ndjes të gjithë bashkëpunëtorëve që ndoshta nuk është një komoditet dhe luks, po ka qenë në rrugës, jemi munduar që maksimalisht njetet që na vinë nga komuna, qofshin ato nga përfunksionim teknik bashkisë lokale, edhe të mjetët kemi shfrytëzuar për donim qofshin për publikimin apo shtypjen e veprave të rëndësishme për qytetarët e Bujanovcit, veçanërisht për fshatin Tërnovc, ku jam udhëhec, qofshin intervenime solidare, na edhe të mjetët e përfunksionim teknik, nëse në kanë tepruar, na kemi shfrytëzuar në drejtim, e kur për hargjime e placion, edhe pësën ndoshta ka njëherë kanë
kanë reflektuar se janë për donacion, vërtet kanë qenë për donacion.